Përshëndetje. Vetëm pak ditë më parë, Presidenti i Republikës së Shqipërisë Zoti Bajram Begaj ka dekretuar në një ceremoni të veçantë 12 rektorët më të rinj të universiteteve publike në vend. Mes tyre edhe rektorin e ri të Universitetit Fanoli të Korçës, profesor doktor Lorenz Ekonomin, me të cilin ne sot do të zhvillojmë një intervistë të veçantë për ekranin e radiotelevizionit publik shqiptar. Profesor, mirë se dëgjetëm në mjediset e universitetit. Faleminderit. Gjejmë dhe në rastin t'ju urojmë tani zyrtarisht për marrjen e detyrës së re dhe sfidat natyrisht që ju presin në 4 vitet e ardhshme. Faleminderit. Profesor, vetëm pak ditë përpara se sa presidenti Begaj të dekretonte kolegët tuaj dhe ju, ju keni pasur mundësinë të zhvilloni një takim të veçantë me ministren e arsimit, zonjën Ogerta Manastirliu, me të cilën sigurisht keni diskutuar mbi sfidat që i presin universitetet, po pse jo edhe sfidat që e presin Universitetin e Korçës në 4 vitet e ardhshme. Cili ka qenë qëllimi i takimit me ministren e arsimit? Ishte një takim shumë i rëndësishëm, shumë frytëzëdhënës. Ditën e premte u realizua ky takim. Ministria e Arsimit kishte thirrur një takim retreat të gjithë rektorët e zgjedhur dhe një takim që zgjati shumë, por jo vetëm për të thënë për kohën që zgjati ai, por për diskutimet e zjarta dhe debatet që u zhvilluan atje. Ministria e Arsimit, veçanti ministra, paraqitën objektivat e tyre për periudën 2024-2030 për një dokument të arsimit të lartë, i cili merë në analizë periudën 10 vjeçare që nga aprovimi i ligjit të arsimit të lartë dhe fillon me pastaj me strategjinë që do të jetë për arsimin lartë deri në vitin 2030. Aty u analizua dhe u dhanë të gjitha drejtimet që duhet të ndiqen për arsimin e lartë. Të gjithë rektorët folën dhe dhanë strategjitë e tyre. Edhe unë fola për strategjinë që duhet të ndjekë Universiteti i Korçës për këtë periudhë. Ishim në një vijë me ministrin për këtë në lidhje me këtë drejtim. Vitin që shkoi Ministria e Arsimit në bashkëpunim me Fondin Amerikan të Zhvillimit dhe RID-in dërguan një grup prej 3 ekspertësh që ishin pedagogët të universiteteve tuaja, shqiptarë, për të analizuar situatën në universitetin tonë. Dhe pas një shqyrtimi të një materiali para prak që ata dërguan në fillim të këti viti, në 15 korik ata dërguan materialin përfundimtar. Ku për pas një analize të ollësishme të gjithë gjendjes që në cilë ndodhet universiteti jonë, ata dhanë dhe strategjit që duhet të ndjekim ne, si në afatet të përcaktuara, si dhe detyrat që duhet të ndjekim me to. Në këtë linjë ishte dhe Ministria e Arsimit. Dhe këshu ne përcaktuam disa drejtime që duhet të ndjekim. Në datën 4 tetor, Ministria e Arsimit pritet të vijë në Korçë, së bashku me ekipin e saj, dhe ne të diskutojmë për apat që do të ndërmarim. Në këtë takim pritet të marrin pjesë të gjithë drejtorat e arsimit të lartë, si dhe universitet dhe rektor të universiteteve të rrethëve kryesisht. Aty do të përcaktohen drejtimet që do të sipas cilave do të ecim më tej. Ndërkohë, cilat kanë qenë disa nga sugjerimet që ju gjatë fjalës tuaj keni dhënë për strategjinë që duhet të ndjekë Universiteti i Korçës në 4 vitet e ardhshme? Strategjia që do të ndiqet ka të bëjë me 5 shtylla kryesore. E para janë njerëzit, pedagogët, studentët dhe të gjithë administrata, të cilët do të përmirësojnë cilësinë e tyre. Në qoftë se ne duam një universitet që të jetë të konkurrojë Universitet e Ballkanit apo të Evropës, të jetë i konkurrueshëm në treg, duhet që të kemi pedagog të përgatitur dhe administrat të përgatitur, cilët do të nxjerrin në fund student të përgatitur për tregun. Kolona e dytë ishte një cilësi e lartë në punën kërkimore shkencore. Në qoftë se ne arrim një cilësi të lartë në punën kërkimore shkencore, duke përfshirë
të gjithë pedagogët, të gjithë studentët, dhe ne do të kemi rezultate shumë të mira, sepse qëllimi ton është që rezultatet e punës kërkimore shkencore ne t'i shtrim në realitetet rajonale. Jo thjesht të bëjmë një kërkim për të marrë titujt dhe gradat tona, po t'i shërbejmë komunitetit. Kolona e tretë ishte një arsim inteligent në lidhje me rajonin. Pra, ajo që theksova tek kërkimi shkencor, po dhe tek mësimdhënia. Ne du të shtatemi që mësimet tona në mësimet tona të përgatitim studentë që t'jenë të aftë për të punuar... Përballur me tregun e punës. Përballur me tregun aktual të punës, për të ingranuar sa më shpejt në realitet dhe në punën që ata du të shkojnë të bëjnë. Në këtë mënyrë, ne du t'jemi shumë afër realitetit të rajonit tonë. Për momentin, vetëm me qarkun e Korçës, me këshillin e qarkut, kemi 12 projekte. Po synojmë të lidhemi fort me qendrën e transferimit të teknologjive bujësore. Edhe kjo është një sfidë tonë, të ndërtojmë laboratore të përbashkët, të bëjmë studime të përbashkëta, në mënyrë që t'jemi dhe ne dhe ata t'jemi pranë njëri tjetrit, duke pedagogët të marrin pjesë në studimet e tyre, po dhe ata të bëjnë mësim tek ne, në këtë mënyrë të lidhemi sa më shumë me të gjithë faktorët, aq më tepër që bujësia është një nga prioritetet e qeverisë të BE-s për rajonin e Korçës. Kolona tjetër ishte ndërkombëtarizimi. Pa kemi bërë për ndërkombëtarizimin, nuk është një realitet i thjeshtë. Ka vështirësi për shkak të shumë procedurave që duhet të ndiqen. Ministria na premtoi që do të ketë disa tolerime, ose jo tolerim, po ndryshime në ligjin për arsimin e lartë, sepse ka erdhur koha që të ketë ndryshime pas 10 vjetësh, në mënyrë që disa problematika që kanë të bëjnë me hapjen e degëve të përbashkët, apo të degëve të dy fishta, që nxjerrin diploma të përbashkët, diploma të dy fishta, apo të shumë fishta, të jenë të thjeshtohen. Në këtë mënyrë, ne jemi duke punuar, jo vetëm drejt ndërkombëtarizimit, por dhe kombëtarizimit. Për shembull, po ilustroj me një shemb. Ne hapëm degën e përbashkët me Universitetin Politeknik të Tiranës të inxhinierisë kompjuterike. E shikojmë që ka shumë kërkesa dhe shumë fitus, liste fitusve është e gjatë, dhe mesatarja e atyre që kanë fituar atje, janë shpallur fitus, është e lartë. E kënaqshme. Është mesatare e ekselentëve të gjimnazeve tona. Tani, diploma që do jepet aty është edhe, do të them, diplomë e Universitetit të Korçës, por edhe e Universitetit Politeknik. Pra, merret diplomë e dy fisht. Nga ana tjetër, jemi shumë pranë marrëveshjes për të hapur një master shkencor në informatikë. Ndoshta do jetë më pranë inteligjencë artificiale apo sigurisë së rjetit, ku e di, por në këtë fushë me Universitetin Aldo Moro të Barit. Mendohet që nga marsi të mbaroj kjo punë. Në këtë mënyrë, ne hapim këtë degë, por e kompletojmë dhe me masterin shkencor dhe merë një drejtim shumë të mbarë kjo punë. Në këtë mënyrë, ne do ecim kombëtarizim, ndërkombëtarizim. Ndërkohë, profesor, ndërkombëtarizimi, që është një pikë, siç e that dhe ju, e diskutueshme, do të kërkoj pa diskutim rekrutimin e shkencëtarëve në nivele të larta. Duke di se si do të mund të arrihet, ose nëse ka një plan për rekrutimin e tyre pranë fakulteteve tona. Kemi plane, do t'i shpallim ato dhe do t'i ftojmë të gjithë kapitalet më të mira njerëzore për të dhënë mësim pranë nesh, por kur bëhet fjalë për ndërkombëtarizimin, neve gjithmonë bën marrëveshjet dhe aty planifikohet të gjithë pedagogët që do të japin mësim, pjesa e tyre dhe pjesa tonë. Kështu që aty janë të gjithë të përfshirë. Ndërkohë, ndërkombëtarizimi do të jap mundësi pedagogëve tanë që të jenë pjesëmarrës edhe në konferenca ndërkombëtare. Ashtu siç ka ndodhur deri në tani. Jo vetëm kaq, ata konferenca ndërkombëtare kanë marrë pjesë dhe do të marrin pjesë, por ata do të japin mësim. Dhe kjo është një risi tjetër që ata do të japin mësim edhe me studentë tuaj. Ndërkohë që
gjithë tolerancat që do të bëjnë çat të ndryshimit të ligjit të arsimit të lartë apo dhe të VKM-ve ndoshta do të jenë të tilla që të lejojnë për shembull mësimi online, dhënia e orëve të mësimit online dhe nga pedagogët tuaj ose cikleve të leksioneve, ndërkohë që deri tani ka qenë me shumë vështirësi kjo punë ose pamundur. Këto do të na lejojnë, do ta lejojnë shumë ndërkombëtarizimin dhe kombëtarizimin, sepse problemi është i njëjtë. Ata duhet të udhëtojnë, të afrojnë, të vinë këtu, apo të shkojnë pedagogët të anë atje. Ndërsa me duke patur më shumë lirshmëri, tolerancë, atyre neve do të jemi, ta kemi më të lehtë ndërkombëtarizimin. Një kolonë tjetër, është, që është specifike për universitetin tonë, është dhe diversiteti i disiplinave që ne japim. Universiteti tonë i ka të gjitha, po thuaj se të gjitha fushat e studimit, që nga shkencat natyrore, nga ato ekonomike, nga humanitare, infirmeri, stikat, mjekësinë. Dhe tani, ne nuk e kemi vënë në dispozicion aq sa duhet bashkëveprimin, bashkëpunimin midis këtyre shkencave të ndryshme që mbulojmë ne. Tani shtrohet puna, shtrohet detyra që ne të shikojmë degë të reja, ose bashkëpunime të reja ku të përfshihen disa disiplina, sepse këto janë e bëjnë më të mundshëm atë përballjen e studentit me tregun. Për shembull, interesant për mua do të ishte një master që do të përfshinte gjeografinë, turizmin dhe bujqësinë. Janë të gjitha prioritetet të rajonit tonë. Një master shkencor do të shkonte shumë mirë në këtë drejtim. Dhe kështu, dhe ndonjë master tjetër i kësaj natyre. Këto janë detyrat e departamenteve, ata do të vendosin për të gjitha këto. Pse më intereson kjo? Gjatë kësaj kohe, ka patur edhe shumë ikje të trurit. Shumë specialistë të mirë kanë ikur. Ne do të rimëkëmbim edhe njërë kërkimin shkencor. Po kërkimin shkencor që të bëhet, do të ketë njërës që të jenë të aftët për të bërë kërkimin shkencor. Dhe këte e bëjnë ata që kanë master shkencor. Ata janë kryesisht që e bëjnë këtë. Të tjerët mund të japin ndihmesat e tyre. Ne këtë vit hapëm masterin shkencor për statistikë të aplikuar. Nuk mund të bëhet kërkim shkencor pa statistikë. Duke hapur dhe masterin tjetër që tash me Universitetin Aldo Moro të Barit për informatikë, duke hapur dhe disa masterat nivelit mastera shkencor, ne krijojmë një klasë të gjerë studiusish, kërkusish. Dhe së bashku me pedagogët, dhe duke qenë edhe këta të punësuar në pozicionet kryesore të rajonit tonë, ne mund të bëjmë kërkime të nivelit të lartë. Ndërkohë, kjo profesor do të kërkoj pa diskutim fuqizimin e kapaciteteve akademike që ka aktualisht Universiteti i Korçës. Po këta që mbarojnë master shkencor, këta janë, ky është kontingenti për pedagogë, ky është kontingenti për kërkus, dhe në këtë mënyrë, ne duke patur një zonë të madhe, një bashkësi të madhe me këta tipa, me këta njerëz që kanë mbaruar, ne se kemi problem as për pedagogë, as për, nuk do të diskutohet më se kush do japë mësim, po të gjithë do vënë nga një dorë, si në kërkimin shkencor, si në mësim dhënje. Aq më tepër që presim edhe ligjin për shkencën të aprovohet. Ligji për shkencën do të japë shumë frymë kërkimit shkencor në universitet. Do të lirojë pedagogët nga mësim dhënja e tepërt, ata do të japin më pak mësim se sa japin zakonisht dhe do ta kompensojnë pjesën tjetër të normës me kërkim shkencor. Shpresoj që ky ligj të aprovohet sa më shpejt, siç na tha ministra, do të jetë shumë i shpejtë dhe unë shpresoj që kjo do ta ndryshojë universitetin komplet. Ky ligj u propozua nga ministra e Arsimit dhe pritet të aprovohet kur? Ky mendohet të futet në parlament në shtator. Në shtator tetor të aprovohet. Pra do t'i propozohet kuvendit të Shqipërisë? Po, po. Kështu na u tha atje dhe unë shpresoj shumë te ky ligj. Ky do na jap frymë shumë. Gjatë takimit të rëndësishëm me ministrin e Arsimit, e cilat ishin disa nga sugjerimet e saj konkretisht për Universitetin e Korçës. Ministra e Arsimit ishte në një vijë me materialin që kanë dhënë vlerësuesit. Dhe pak a shumë ku jemi dhe ne. Ne do ta diskutojmë këtë material, si që thash. Do të diskutojmë dhe do kemi edhe ne objeksionet tona. Dhe pastaj bashkërisht
me ministrin do të marrim, do të marrim apat që duhet të marrim në këtë drejtim. Prandaj ai material që kanë dhënë ata, ai është boshti drejt cilit ne do të vazhdojmë më tej. A janë vendosur afate kohore për zbatimin e sugjerimeve të tyre, e propozimeve të tyre për zbatim? Në strategjinë që ata kanë propozuar, ka veprimtari që do të kryen dhe sipas afateve kohore që kanë përcaktuar ata për 2 vjet, 4 vjet dhe 6 vjet. Ne do të shikojmë se cilat kur të zbatojmë në praktikë, cilat do të jenë më të realizueshme për tyre, mund të edhe të avancojmë. Mund edhe ndonjë që ta diskutojmë, ta shikojmë që mund të jetë edhe i vështirë për të realizuar, por edhe mund të avancojmë, nuk e di. Varet nga besoj se pedagog. Obligimi besoj stafit akademik. Po besoj se pedagogu do ta përkrajnë. Jam i bindur sepse është për duket që është për mirë. Ai duket që është ato duket që janë propozime të mira. Ndërkohë që rritja sipas propozimit për tek ligji i ri që pritet miratohet nga Kuvendi i Shqipërisë do të rris ndjeshëm orët e kërkimit shkencor për pedagogët, nga ana tjetër duke sikur do të zbus pak problematikën që në fakt e ka jo vetëm arsimi lar, po edhe arsimi para universitar për uljen e ndjeshme të numrit të studentëve. Pra, tashmë ne nuk po diskutojmë më për një ulje të numrit të studentëve, por se si të fuqizojmë fort stafet akademike të universiteteve tona. Po, një universitet evropian ka dy kolona të fuqishme, mësimdhënie moderne dhe kërkim shkencor modern. Në qoftë se ne i forcojmë këto, jemi në rregull me çdo gjë. Dhe ulja e numrit të studentëve, pa dyshim që nuk është e mirë, por nuk do jetë ashtu siç pritet që kjo do të sjellë atë problematikë që mendojnë shumë, herë ne. Ne do merremi me kërkim shkencor dhe do vazhdojmë të gjithë të jemi këtu. Ndërkohë, ju prisni që gjithçka që u diskutuan këtë takim ta ndani pa diskutim me dekanët e fakulteteve, përkatëse të katër fakulteteve të universitetit tonë dhe me përgjegjësit e departamenteve. Çfarë mendoni se do të ndodhë në ose cilat janë detyrat që ju do t'i lini dekanëve në ditët në vijim? Ne ose materiali ju është shpërndar dekanëve që në momentin që ai ka erdhur, që ka mbritur këtu në 15 korrik. Ju është dërguar dhe senatorëve dhe të premte mlidhet senati që do të shtrohet si problematikë kjo. Të premte un kam takim me dekanët dhe do të bëjmë një grafik që brenda disa javësh të kalohet në departamente e gjitha, pra do t'ju dërgohet çdo pedagogu, kjo. Do të marrin pjesë në debat të gjithë departamentet. Sepse nëse ne kemi departamente të fuqishme, ne do jemi të fortë. Pra, në departamentet, debatet e departamentit do kenë vlerë të rëndësishme. Pastaj do të mbledhen asamblet e fakulteteve, do ta diskutojnë edhe ato dhe në fund do ta diskutojë edhe senati. Ne do të kemi objektivat tona, por mendimi tim dhe i shumë njerëzve që kanë parë materialin është pro këtij materiali. Me ato gjithmonë çdo gjë është e diskutueshme dhe analizueshme. Por unë shikoj si rrugë kryesore, ndoshta rrugën e vetme për të dalën ne nga ky moment ku jemi. Profesor, gjatë fjalës tuaj përmendët vazhdimisht modernizim të mësimdhënies. Çfarë duhet të kuptojmë ne me modernizimin e mësimdhënies në Universitetin e Korçës? Metodat e mësimdhënies kanë evoluar së tepërmi dhe kanë marrë drejtime të tjera. Ne mendojmë për këtë të ngrem një qendër të mësimdhënies dhe këshillimit. Do të ngrihet pranë rektoratit një qendër e tillë me disa pjesëtarë, të cilët pasi të jenë trajnuar për vete për metodat e reja të mësimdhënies, ku përdoren platforma të reja, mënyra të reja të debatimit, të sjelljes me komunikimit me studentët, ne këto do t'i shtrim a pas hapi tek pedagogët të caktuar që do jenë më të përshtatshëm për atë punë, që do ta duan më shumë ta bëjnë këtë. Dhe më pas në tema të caktuara mësimore, në kapitull të caktuar, derisa ta shtrim në tek të gjithë pedagogët. Në fund të për 2 vjet, besoj 3 vjet, kjo punë do të jetë një punë
e arritur që qendra e mësimdhënies dhe këshillimit të arrijë objektivat e saj në lidhje me modernizimin e mësimdhënies. Përmendëm vazhdimisht për rritjen e kapaciteteve dhe fuqizimin e kapaciteteve akademike, por nuk kemi përmendur ndonjëherë vlerësimin e vazhdueshëm të këtij stafi akademik. A ka ndodhur më parë dhe a është një nga strategjitë e arsimit të lartë vlerësimi vazhdueshëm i stafeve akademike? Senati paraardhës në fund të tij aprovoi një rregullore në lidhje me vlerësimin e vazhduar të pedagogëve. Dhe aty janë përcaktuar të gjitha procedurat se si mënyrat, si vlerësohet një pedagog nga shefi, nga dekani, e më vonë nga rektori, për mësimdhënien e tij, për kërkimin shkencor të tij, dhe në fund fare jepet gjithmonë një konkluzion se si pedagogu është paraqitur në punë, si i ka qenë në realizimi i tij për një periudhë kohore të caktuar. Këtë do ta vëmë shumë shpejt në punë. Dhe kjo do shërbejë për të mobilizuar ata më mirë për të arritur. Në fund fare, do shpallet, mund të bëjmë edhe një shpallje të pedagogut me arritjet më të larta. Të bëjmë një ceremoni. Po një stimul goxha i mirë, të bëjmë një ceremoni ku të falenderohet, ku të jepet një çmim i caktuar për pedagogut e tillë. Kjo nuk është bërë më përpara, do ta bëjmë tani. Po, pra ju e ndjeni që është e nevojshme që e themi të futim disa risi edhe për sa i përket vlerësimeve të kolegëve, të stafit akademik. Patjetër, ndjehet domosdoshme. Shpeshherë ne dëgjojmë dhe shikojmë që njerëz nuk ndjehen të vlerësuar sa duhet ose kanë qef mbetje për disa gjëra. Në këtë mënyrë ne do të zgjidhim. Jo vetëm tek pedagogët, po sa impakt mund të ketë kjo edhe tek studentët? Patjetër, do të bëhet, domethënë, vlerësimi i pedagogëve do bëhet edhe në bazë të opinioneve të studentëve. Patjetër është i rëndësishëm. Ata do të përfshihen në Po patjetër, ata janë pjesa që kemi, ata janë pjesa që vlerësojnë. Ne do të bëjmë shumë anketime me studentë, me pedagogët. Do të krijojmë platforma dhe do të ketë anketime të vazhdueshme. Domethënë, anketimet nuk do të pushojnë për çfarëdo lloj teme. Dhe pasi të kemi anketimet, të kemi rezultatet të tyre, ne do të marrim vendimet tona. Po gjithmonë anketimet do të jenë pjesë e rëndësishme. Statistika është. Mendoni që këto anketime do të jenë një lloj monitorimi juaj për stafin akademik? Patjetër. Patjetër, ato do të jenë bazë për ne. Meqenëse edhe vetëm pak javë na ndajnë nga fillimi i vitit të ri akademik 2024-2025 dhe tashmë shifrat janë përcaktuara, më shumë se 3000 maturant kanë aplikuar në deg të ndryshme të Universitetit të Korçës, cilat janë pritshmëritë tuaja për këtë vit të ri akademik? Kemi pritshmëri të mira, sidomos në ato degë që vinë si risi në universitetin tonë. Që kanë qenë të preferuara, janë përsëri të preferuara. Ato shifrat, unë shikoj shifrat, pasaj nuk e di, sepse rezultatin përfundimtar ka shumë studentë që kanë fituar në disa degë dhe cilën do zgjedhin ata. Por me këto masa që po mere, nuk na trempë, do më thënë, edhe ndonjë degë që mund të ketë pak studentë. Por pritshmëritë janë të larta, sidomos në degët e teknologjit informacionit, në inxhinjeri kompjuterike. Më të kërkuara të aktualisht në të kërkuara dhe kanë cilësi më të lartë. Infermeria mbetet po ajo që ishte, ka ekonomiku, bujqësia jo keq. Pra ka kërkesa dhe këto të mësuesisë kanë një po do t'i shikojmë. Kanë një luhatje, por gjithsesi po do t'i shikojmë në proces, do t'i shikojmë regjistrimet sa do jenë. Pra ju prisni që të keni një fluks të konsiderueshëm studentësh, sidomos në degët e reja, ato për cilat sot tregu kërkon vërtet specialist. Shpresojmë të kemi në ato, dhe unë kam bindin që do të kemi në ato, shikoj shifrat, shikoj ato me syrin tim që i kam parë, shpresoj që në këto degët do të kemi, degët e reja do të kemi një numër të mirë studentësh, dhe kjo na bën optimisti që të vazhdojmë me këto degët që po ndërtojmë. Profesor, unë të falenderoj për gjithë çka ndave me publikun, sepse sigurisht diskutimi me ministren edhe gjithë problematikat që janë ndarë, propozimet ishin një risi edhe për teleshikuesin,
dhe ju urojmë suksese në 4 vitet e ardhshme, ju dhe gjithë stafit akademik që punon për këtë universitet që është natyrisht një pasuri e madhe për rajonin ton. Faleminderit. Mirë, ishim në një intervistë ekskluzive me rektorin e ri të Universitetit Fenolit të Korçës, profesor doktor Lorenz Ekonomin. Faleminderit që qëndruat me ne.